Përshëndetje të nderuar teleshikues, jemi ndalur këtu në Udhkryq, jemi ndalur në emisionin e ri që nis, pikërisht për të ndalur në ato udhkryq të madh që ka shoqëria shqiptare, për të ndalur në problemet të cilat shqetësojnë qytetarët, për t'i prezantuar këto probleme në syrin dhe në interesin e qytetarëve përmes tyre, për dhe përmes njerëzve që e përfaqësojnë shoqërinë tonë. Natyrisht që në emisionin e parë do të trajtojmë një nga temat që është aktuale për realitetin në Durrës, por në fakt që ka marrë dhe një rezonancë në mbar vendin për faktin se bëhet fjalë për një nga investimet kryesore që po realizohet në Durrës, pikërisht investimi në sheshin Veleria, por njëkohësisht bëhet fjalë edhe për një nga problemet më të mprehta që ka Durrësi dhe në fakt që ka prekur në farë mënyrë ky investim që ka të bëjë pikërisht me pasuritë arkeologjike. Natyrisht që në emisionin e parë kam përfaqësues të nderuar të shoqërisë civile, të intelektualëve dursak, do ta nisja me profesor Fatos Tartarin, arkeolog i njohur, me profesorin e njohur dhe studiuesin ambientalistin e njohur Sazan Guri dhe me intelektualin e njohur dursak me Dervishi. Unë ju falenderoj për prezencën në studio dhe desha ta nis emisionin me ju profesor Tartari për një fakt të thjeshtë. Është folur shumë dhe natyrisht ne do hym në problematikën që unë parashtrova në emision, por unë desha të bëni një prezantim sintetik të shkurtër, por dhe përmbledhës, në lidhje me faktin se çfarë pasurish arkeologjike mendohet që ka në sheshin Veleria, desha më tepër një mendim në planin profesional, qoftë në planin e gërmimeve, por sidomos në planin e logjikës së kësaj zone, e cila dihet që është nga zonat e mëparshme. Ju lutem në mënyrë shumë përmbledhur. Po. Unë dhe në emisionet para emisionit tuaj, jam dalur pikërisht në dëshmi të rëndësishme historike që kanë dalë në dritë ose kanë pas dalë në dritë në këtë segment ku po shtrihet edhe projekti që tashmë është bërë i njoftur me emrin Veliera. Dhe këto dëshmi historike janë duke filluar nga këndi veri perëndimor, jo, jug perëndimor i qytetit ose i sistemit fortifikues të Durrësit, që lidhet me emrin e perandorit me origjinë të mirëfillt nga Durrësi Anastasit të parë, që është ndërtim i fundit të shekullit 5 të fillimit të shekullit 6, me torren veneciane, e cila në kuadrin e një ansambli arkeologjik të qytetit, me vështrimin krejtësisht turistik, do t'ishte dhe arkiva e relacioneve që ka pasur gjatë shekujve, sidomos në shekujt e një zhvillimi kulmor qoftë të Durrësit, qoftë të Republikës së Venetikut, pra do të përbënte një arkiv, një mini muze të relacioneve që ka pasur, sidomos në shekujt kur qoftë qyteti i Durrësit si baza më rëndësishme e Republikës së Venetikut në Adriatik dhe në Kretë Mesdheun, dhe sidomos në zhvillimin e fuqishëm që pati Republika e Venetikut, e cila kontrollonte gjithë këtë pendh kaq të qytetëruar, kaq të zhvilluar të Mesdheut. Pra do të ishte një mini muze që do ekspozonte qoftë për studiosit, qoftë edhe për të tjerët që intereson për këto periudha të rëndësishme, shumë të rëndësishme historike të mesjetës balkanike, një mini muze i të gjithë dokumentacionit venecian, që është jo i pakët, është jashtëzakonisht i pasur, dhe kjo pjesërisht ndodhet pra në arkivës së shtetit në Tiranë, por kjo duhet ta kishte vendit dhe këtu për arsye se Durrësi përfaqësonte në atë kohë, në shekullin 13-14, kur filloi të ndërtohej edhe sistemi fortifikues venecian, që ju përshtat mënyrave të reja të luftimit në këto shekuj që flasim ne, kur filloi të hyjë dhe baroti, apo jo, dhe muret e vjetra të Anastasit, kuptohet që dal nga dal nuk mund t'i përballonin këtyre formave të reja të luftimit, formave të reja të rrethimit e kështu me radhë. Kështu që venecianët ishin të parët që
e zëvendësuan pra sistemin e vjetë të mbrojtjes me një sistem më modern. Pra punimet po bëhen në një zonë e cila atere, ka që ti bijem pak më në shkurtuar për efekt monetar. Ka një rëndësi për faza të ndryshme të zhvillimit të qytetit. Ashtu pra. Ka një rëndësi unikale. Ti thëmi kështu gjërat. Pra, themi, që nuk mund t'i japi një qendër tjetër, një sektor tjetër i qytetit, po jep vetëm ky segment pra i filluar nga aktora veneciane deri në drejtim të Bankës Nacionale Agrare, që kemi ne. Ku ka qenë dhe një nga bastionet e bukura, të rujtura mrekullisht, dhe në vitin 1928 të sistemit të fortifikimit të rastasit. Në fakt, zotit Tartari, të njëta logikë, ka pasur një pretendim nga anë e bashkisë që thotë që gërmimet në sheshin Veleria janë bërë pasi në këtë zonë mendoj që nuk kishte gjetje arkeologjike. A shmarë në infarë mënyre mendimi i arkeologve, po themi, apo njerëzë cilët e njojnë mirë këtë zonë, pasi si pas tyre bëj fjalë për një zonë jashtë rrethimit. Shkurtimisht, lutem, për të kaluar. Kjo nuk është e vërtet. Unë deri tani di, megjithëse jam jashtë muzeut, nuk di që bashkia të jetë konsultuar në herë me specialistët, me grupin e specialistëve që punojnë aktualisht në Muzeun Arkeologjik të Durrësit dhe në Institutin Arkeologjik Shqiptar, për më tepër që të jetë nënshtruar ligjeve që ka statusit veçan që ka qyteti arkeologjik i Durrësit, që është nga qytetet e ralla që ka një histori të pandërprer zhvillimi, e theksoj edhe herë këtë pra, që është nga qytetet e ralla në mesjetë, jo në mesjetë, në mesdhe, që ka një histori të pandërprer. Kur dihet edhe kryeqendrat azem të qytetërimit të lashtë ose mesjetar, kanë pasur hiatuse, kanë pasur intervale dhe të gjata kohore që kanë ndërprer. Pra, zotë Tartari, që t'jemi sinkron, dhe më thënë, ju hidh një den që në këtë zonë ku po bëhen gërmimet për punime për sheshin e ri, si pas tuj është një zonë unikale pasi përmbledh disa periuda historike, gjë që është unikale për Shqipërinë dhe për eonit. Pa tjetër, një minut, bërë t'i referohemi këtyre dy gjërave. Para se të kaloj, po? Pra, kjo, aty ka hyrë, ose fillonte, Via Ignatia, që lidhte dy qytetërimet, qytetërimin europian me qytetërimin aziatik. Ashtu. Aty kanë hyrë kolonët e parë që populluan Durrësin, siç ishin për shembull banorët e Korfuzit dhe Korintit. Ashtu, dhe u ngulën pikërisht në këtë sektor, në këtë qendër. Ashtu. Ne kemi në studimet tona, pra sipas jush është pika e fillimit të rrugës Egnatia. Të qytetërimit Durrësak. Të qytetërimit. Ndalojmë këtu. Para se të kaloj te zoti Guri ku do përqendrohem, zoti Dervishi, ju keni qenë antar Këshillit Bashkiak, natyrisht jeni njëri shumë informuar dhe jo vetëm në planin e asaj që ka ndodhur në Bashkinë e Durrësit, por dhe me përgjithësi keni reaguar për problemet që ka pasur qyteti. A mendoni ju që një investim i tillë këtyre përmasave është bërë pa konsulencën e dur dhe a mendoni ju që vërtet në këtë zonë është parashikuar që mos ketë objekte arkeologjike, cilë është këndvështrimi ju në lidhe me këtë çështje? Shiko, unë e shoh nga një këndvështrim nuk hyjë këto. Ai është një projekt nga pikpamja e raportit me publikun, është një projekt i propozuar në një fushat dhe i spostum në kohë për të përku ndoshta me momentin elektoral. Pra ka një rëndësi politike për procesin elektoral. Dhe unë mendoj që gjithë kjo zhurm është produkt i kësaj. Tashti pra problem, si pas jush ka marrë nuancë politike? Pa tjede. Kjo është një moment, për fatë keqë në Shqipëri këshu pëndodhë, që projektet elektorale spostohen në momentet elektorale, pra po themi 4 vjetë dhe meren fondet e tjera alokohen në një mënyrë të tilë që të përkojnë me momentet elektorale, dhe tashti është momenti elektorali i qershorit. A nuk është rastit që ai ndërtim do finalizohet, kjo është ideja, në, do tjetë një element publicistik, marrëdhënie publike, për fushatën. Kjo i bën të dy krahët,
agresiv për këto investime publike në Shqipëri. Kjo është shera parë, kjo është Tiranë, kjo është Durrës, kjo është Shkodër, kjo. Në fakt dhe, po të jap një shembull që mund ta ilustroni edhe ju. Janë bërë dhe investime të tjera në Durrës dhe nuk ka qenë kjo lloj zhurmë që bëhet. Po ka qenë për ka qenë një zhurmë, po kaq e madhe për atë Shatërvanin. Mhm. Po nga shoqëria civile, edhe ai ishte prap moment elektoral. Mm-hmm. Është bërë sheshi sot, s'ka ndonjë reagim, s'ka ndonjë, mm-hmm. E qyteti e ka pranuar. Mhm. Pra, këtu është momenti për mendimin tim, është momenti elektoral. Momenti i dytë që mendoj unë është që me sa unë jam informu, ky ekip që drejton bashkinë Durrësit sot, brenda kufizave ligjore që janë, ka qenë në konsultim dhe ka marrë miratimet në nivelin e asaj hierarkie që është prodhu, pra në raport me aspektin arkeologjik, me aspektin urbanistik, me institutet e studimeve. Këtu tashti fjala vjen, unë e di që aty punon një njësi edhe sot në atë vend për cilin e diskutojmë. Dhe do të kishte qenë mirë se kjo është politika që është në mes. Do të kishte qenë mirë për shembull që këto njerëz të ftoheshin dhe të jenë ata që punojnë aty që edhe jo, nuk ndjekin punimet, po kanë hap punë, janë në seksionin e fortifikimeve që u zbulun atje, po punojnë arkeolog. Ke shumë të drejtë. Dhe po punojnë arkeolog, të cilët janë Dervishi, tash nuk merremi me shumë të drejtë, po janë dhe si funksionon. Janë një pjesë atyre njerëzve kanë shkuar dhe kamrat për të intervistuar kohët e fundit dhe kanë janë treguar të rezervuar me pretendimin që do ketë konkluzione përfundimtare te kjo pikë sa për të sqaruar. Jo, nuk e kam. E kjo do të thënë që ajo pra është një proces që ka prodhuar një problem dhe ky problem po ndiqet. Nuk është se aty është injoruar aspekti shkencor i atij gërmimi në funksion të aspektit urbanistik. Po ndoshta ky reagim erdhi mbas asaj që ndodhi lëvizjes reagimeve shoqërisë civile. Unë nuk e mos e imponuar. Nuk e sepse u nxitua për ndoshta për betonim. Shiko, ai është një projekt që ka kaluar sipas me edhe është miratuar në Këshill Bashkiak. Është miratuar nga të gjithë këshilltarët e Këshillit Bashkiak. Pra është miratuar majtas dhe djathtas. Nuk ka pasur problemi tashti. Politika ka dhënë ulën tash. Tash problemi është politika. Ashtu është vetëm politika. Kjo është vetëm se ai ndërtim atje, ai modelim urbanistik që duan me bë aty, korespondon me procesin elektoral. Dhe këtu për sa edhe që te publiku sepse the diçka që shumë e rëndësishme këtu, se te pjesa e politizimit të përveç asaj që bën shoqëria civile. Pra ju thoni që është miratuar me votat e majta dhe të djathtë apo jo? Në Këshillin Bashkiak. Dhe s'ka pas asnjë lloj problemi. Pra sepse ky nuk është projekt i ka dalë tani, thashë që është hedhë në fushatën e kaluar, pra sa kur është bërë fushata që u bë, që u riciklua Vangjushi për herë të tretë. Po. Atëherë është hedhë ideja e Velierës. Me fonde, me gjithë, pastaj ai ka kaluar procedurën në Këshill Bashkiak me Ministrinë e Kulturës, me njësitë arkeologjisë që janë tashti ka një fakt këtu që krijon dhe këtë Durrësi është, domethënë, qendra arkeologjike e Durrësit sot e ka trurin në Tiranë. Kjo është një ndryshim që ka ndodhur, por nuk ka ndodhur tani, ky ndryshim që ka ndodhur, po themi gjatë këtyre 20 vjetëve është godit, po themi pavarësia e kësaj njësie shkencore të arkeologëve dhe të historianëve që kanë qenë dhe gjithë infrastrukturën që ka pas Durrësi. Tashti linja është në Tiranë. Ktu krijon një ide të keqe, domethënë ajo që duke qenë në pushtetin qendror dhe duke qenë në pushtetin lokal, krijon iden sikur diçka po ndodhet etj. Këto në Durrës pa diskutim që ka shumë probleme në aspekt marrëdhëniet me ndërtimet. Sepse Durrësi është qytet i tillë. Këto probleme kanë qenë edhe në periudhën e diktaturës. Edhe Fatosja din shumë mirë, këto probleme kanë qenë edhe në periudhën e Zogut. Ka vetëm një element, zotë Dervishi, ka një element tillë që them që duhet ta trajtojmë. Ka një element që ti përmendet që ky investim është bërë brenda gjithë rregullave, ligjeve, formale dhe jo formale, këto formale nuk e thash të kot, edhe të institucionale. Po, në nivelin, por në nivelin që është shoqëria jonë. Jemi në nivelin që është shoqëria, por jemi përballë një realiteti i cili është pak dëshpëruar sepse po me letra, po me rregulla, po me vota,
mos harro që janë bërë ndërtimet në zona arkeologjike ku është shkatruar arkeologjia, po flas zonën e valutës që dorsakët e njohin mirë. Pra jemi përballë këtij problemi. Ndoshta kjo ka qenë inicia e shoqërisë civile zoti Guri për këtë reagim pikërisht në këtë pjesë që zoti Dervishi tha që është prezantuar në fushat, por në një farë mënyrë ai tha që po politizohet. Unë s'marë përsipër të, nuk marë përsipër të mbroj e të flasë në emër të shoqërisë civile, unë flasë në emër të vetë vetës, të studios që përfajsoj dhe të asaj të prapavije që unë kam si familje dhe si person. Unë vi nga familje fisnike. Pra si qytetar dhe intelektual. Si qytetar dhe intelektual. Personali. Nuk marë përsipër që të themi e më shëqërinë civile. Po e bëjtë të diferencim se ndështë e prezentova si përfajsus të shëqërinë civile. Dhe në një diskutim me forcën opozitare, unë jam shprehu që shëqëria civile, pjesa e mirë e shëqërinë civile mund të aqojmë vedën. Pjesa mirë përshkak se nuk kam probleme ligjore, financiare, korruptive dhe mbaj vetën ke pjesa që mbaj dhe një stem që quhet stem e ujkut dhe jo më kote mbaj, e kam dhe emblem të studios. Ujku vetë muar që... Po, exakt, ujku është kafsha më misore dhe më nuk është grabiqar, është kafsha që në duke biologët e quhetin grabiqar, po të ashtje ka ndruar konceptin, se është kafsha që bën shërbimi më të mafë, shoqërisë njërzore dhe shoqërisë gjallë, dhe qeneve gjallë atyra. Nese, kalujmë ke pjesa që duat tem që durqi për nga rëndësia, unë kam 20 vjetë që merëm jashtë profesionit, merëm si amator me historinë e vëndit, dhe më ka kujtuar shpreja e të malit i drisë nga Kaçaniku, i drisë e feri, ku thot që një person që i njeftë kaluar në vëndit, a i e dashuron vëndin më shumë se tjerët, dhe në basi e dashuron vëndin, a i e mbron atë më shumë se tjerët. Kjo është devize ime. Pra, nuk jam ulequr as pakti, kurti, nga një forcë e saktura politike, bile kam padur shumë qasje, përplasje, në gjunë, konfrontime, përbalje, me persona që ju kam prishu punë, deri një miliona euro, i kam prishu punë, po më kanë thënë këtë fjalti, edhe jo një, po me dhjetra, që përsa kohë që kemi marrë vesh, a lalë, tre muaj burë, bile ishte ke bërja e skrapeve në portin e Dukës, 4 vjetë për parë, e futën në burga të 3, o 3 muaj o 3 javë, nuk e maj mënda shi, edhe më tha, unë jam a i që kam bërë burg për ty, thaj, po ti kam bërë Allah, thaj, pësa kohë, thaj, pyota, mësofa, thaj, që si e pjesë asë e një forcë politike, asë e një televizioni, asë e një personi të tret që të paguash për kësi gjerash, po e pjesë e në gjegjës të ndë, falim deri, thash, edhe kam iku. Si punim ti, unë kam e 10 rrasë. Pra, kër erdhëm në Durrës për të mbrojtur, fillon ngjarja është e thjeshtë. Në 12 dhjetor, më merë stopi dhe më thot dherat që i dhe ndetë, dhe ka marur për dherat ndetë. Filimisht shumë ka njësur, shumë ka njësur. Dhe për pasha të tjetë, copa terakotash, copa qoromide, për flasë një gjunë figurative di, që nuk më duhet fare të futem në arkeologi unë, si e ku është profesori, ke dhe profesor dhe tjerë, që qa moshe, qa datimi i kanë, asë më duhet fare di. Unë aty pash se si pjesë të historisë i dhe që ndetë. Ndalemi dhe aty, po ndalemi pak të dhe lirë. Pra, në vjetorti, asë me shkon dhe mende muaj që ka fushat, apo të bëhet një fushat, e të shërbim fushat, apo të shërbim një forcët të tjere të caktuar politike. Asë me shkon dhe mende. Kër kam shkuar në fillim të janarit, me kontrolën e lashtë tedi, ku unë jam auditu si jashtëm, në Krakov, aty e pash dy Krakova, një mbi edhe një nën. Paguam 4 euro dhe pam Krakovën e vitin 1100 edhe këtej. Ku ishte e kisha, ishin në dhije, dhene, shpi, shpela, atje, që futeshe në shkallë, ta mëmë si që kemi në Durrësin këtu, apo Tiranë dhe të kesh një Durrës në tedi. Dhe si për ishte o me beton o me gjamë. Dhe kër erdhëm nga Krakovën në datë 10 janar, unë mblodhëm 4 veta. Zonja Mirela, Zonja Silva, avokate të dyja, Zotja Arnon Kalaje dhe undë. Ndërko, 4 ne vendosëm, do bëjmë gjitha po talem për veljerë. Mua mullims e kaluara e vëndit, mullims ajo që pash në Krakov që mund tjetë ndryshe Durrësi, ato që janë bërdome nga arkeolog në përdusin, apo nga pushtetarë në të kaluarën, jo se nuk i dija, po nuk e më patu mundësi të meremi me gjithë që, sepse neve bëjmë të i ta dishë, Zotja gazetari ndëruar, ne kemi kapur për vëndin tonë një betej në muajtë. Dhe 12 vjetë, 12 muaj, i thonë kaqë beteja,
ku shumica e tyre janë të fituara jo për shkak se na mbështet një forcë politike apo një biznes apo një grup i caktuar, po i kemi ngjallur me frym, i kemi lobuar, i kemi zbuluar si betejë që nga plerat 2004, që nga ngjarjet e Vlorës 20 vepra urbane me, mfar, vepra me bazë nafte, tece, hece, çfarë kishte Vlora 2005-2006, mbrojtja e gjuetisë që kemi moratorium sot pikërisht nga ne ka dalë, kërmbotje gjuetie, mbrojtja e pyjes moratorium nga ne ka dalë dhe kjo, mbrojtja e ndërtimeve në ndik 2008 plane projektet e zotit Rama kur ishte kryetar bashkie nga ne dhe u mohuaj projekt. Projekti fundi në ndik ku gjetëm që ma kërkoi zoti kryeministër me gjej një shkak, po jo vetë ai, me anë të prefektit zoti Said Vorpçi dhe me anë të zotit Manjani që ishte zës ministër, me gjej një shkak. Dhe un kam ndetur 2 javë, kam lënë punën e mia dhe gjeta një shkak që në ndik nuk ndërtohet në vitin 1923, nuk ndërtohet as në rast lufte. E mora këtë, e vura në mënyrë pasaj që ndodhi. Qartë, duke, për përqendrohemi pak te vendi. Çfarë shkeljesh pati ju vëritet ju pikërisht në këtë? Në fillim 10 orë pam ato copat terakote, pasaj sigurisht un kam 40 vjet që kam një libër Misioni i Shqipërisë dhe Shqiptarëve, 20 vjet që e shkruaj, libri ka mbaruar, del botim dhe më kujtua çan ndodh me dush. I tha profesori, sfundën fare, 6 metra, bile profesori tha civilizimi i pandërprer. Po, është civilizimi i pandërprer në fjalë makro, po është dhe i ndërprer ti, o me tërmete, o me djegje, o me pushtime, o me shkatrime, pra çdo stres është vendosur me një stres civilizimi tjetër. Dushi nuk është 627 si duhet na i thon njerëzit ne, po dushi është 3000 vjet, 5000 vjet para Krishtit. Dushi 1, Lezhë, Berati, Shkodra, 4 qytetet e vendit, plus Athinën 5, plus San Jose-n e Meksikës 6, janë qytetet më të vjeta të botës. Pra, Dushi prit, se Dushi ka ndryshe nga Lezhë, nga Berati, nga Shkodra, ka 7 elemente e arkeologjisë, që do të thotë muzeum toksor, muzeum toksor, park arkeologjik, qendër arkeologjike, monument kadurist A, monument kadurist B, monumentet veçanta, mozaiku, apo e bukra e dheut e tjera, pra Dushi është një qytet që ja kalon dhe Romës, pa lare Athinës, pa ja kalon Berati, Shkodër, Romës, Athinës, San Jose, ja kalon për gjitha këto. Këto dijen, zotë Guri, dijen, por çështja është këtu, çështja është që nga në bashkisë ka një logjik të tjilë, që thotë doli gërmimi dhe vazhdojnë punimet për përdëllin e ti. Ola direkt janë temë, të ishe sa për yre, se ka gjithmonë një nxemje. Atëherë, bashkia mori një leje me disin në muajnë të torë, që i thotë, urdo lejen, i thotë aji, po me kusht, kur të marrësh lejet e tjera. Lejet tjetër ishte leja institucioneve si puna Institutit Arkeologjisë, leja e Këshillit Kombëtar të Restaurimeve, leja e Agjencisë Shërbime Arkeologjik. Nuk pyeti fare. Kur e mbrojtje në Këshill Bashkiak, projektin ai është bërë buxhet në Këshill Bashkiak. Nuk është bërë projekti i BNB zonat. Bile e Këshillit Bashkiak thotë që nuk e dim se ku binte projekti i pozicion. Zoti Dervishi, në fakt deklarata e zotit Guri e hedh poshtë atë që thatë, ju thotë është miratuar vetëm si buxhet. Po buxhet. Mo po kjo është tani shumë miratohen projektet, më nuk miratohen projektet duke u marrë lejet. Nuk është miratuar pozicionin. Shumë miratohen projektet se buxhetin. Shumë buxheti, bra. Atëherë. Po shumë miratohen projektet. Po në rregull. Atëherë e lëm Këshillin Bashkiak, pse ta fus në konfront atë në gatres në Këshillin Bashkiak. Atëherë ka një rregull që kur bie në zonë A, edhe thot neni 30.2, neni 29.123. Thot që në zonën A nuk lejohet një vepër me objekt ndërtimi apo me objekt beton. Nuk lejohet. Rreshti parë. Rreshti dytë thot me përjashtim të infrastrukturës inxhinierike, që do të thotë dhe rikonstruksionin e tyre. Kaq, që do të thotë infrastrukturë inxhinierike quhen kablat, tubot e qesmës që janë në shërbim të komunitetit. Edhe ato. Pra jo pjesa e sheshit dhe pjesa e ndërtimit. Absolutisht pjesë ndërtimit. Këtu kemi një problem apo jo? Neni 30 tani thotë në mënyrë eksplicite si quhen gjuhën ndërkombëtare juridike. Që ndalohet vepra ndërtimi në zonën A arkeologjike. Edhe në zonën B, po kështu është. Dhe mbasi ti nuk e ndalove, po e zhvillove projektin, atëherë ti nuk e nisë projektin në muajin nëntor, mirë thash, në muajin nëntor, në 21 nëntor, zonja ministre vë 4 rregullat, 1, 2, 3, 4, thotë, nuk do ndrysh pa bërë një investigim arkeologjik në zonën A, nuk do ndrysh pa bërë një hetim arkeologjik në zonën filan, nuk do ndrysh pa bërë një gjurmim arkeologjik etj. Pra, të katër këto rregulla janë shkelur, nuk janë zbatuar fare. Nisi projektin në muajin dhjetor, ku ne erdhëm për stopin, për dherat që i deshin det. Që dhera ndeta vepër penale, 200 vepra që vazhdon dhe sot fenomeni, vazhdon dhe sot fenomeni. Dakor, po e lema të vepër penale. Do ndalemi dhe të po më pas. Si duash. Atëre, kur vjen tash projekti që vazhdon ti,
Arkeologu nuk ka shkelur nga data 12 dhjetor deri në 19 janar, ka vardu një herë ka bërë ta arkeologu në 19 janar, pastaj un fal në 19 dhjetor ka bërë një ta, edhe gjithë dhjetorët e janarit nuk ka pasur kur arkeolog. Ku erdhëm ne? Jo, ndalem, jo është e rëndësishme, jo do të ndaloj. Do të guri, pra kjo jo një sekond, kjo do të thotë. Kjo do të thotë që dhe përfaqësuesit e arkeologjisë po që kanë qëndruar në mënyrë indiferente dhe shumë e rëndësishme kjo, sepse janë ato që kanë vënë firma. Ata nxjerrin qytetarë këtë pra. Atëherë, nga 12 dhjetori ka filluar apo te 1 dhjetori 2016 deri në 25 janar me plashtim një dite 19 dhjetor që ka bërë arkeologu ta, domthon pa blog, pa shënime, pa foto, pa asgjë, në 25 janar kur ne kishim dalë në 12 dhjetor, fal janar, kur ne e shpëtuam atë zonë fragmentare që ekziston sot, e shpëtuam ne nga po është tushme të thuash ne nga Tirana, ne nga Durrës, sepse Durrësi sipërket kjo për flasim neve, sipërket as qytetarëve të Durrësit, as qytetarëve të Tiranës, as të Shqipërisë, sepse Durrësi është kultur, taulante, parthinësh, para, domethënë se të vinin korinthat 627, i përket gjithë botës. Faleminderit profesor, na maçidoni ti mëdhe. Bravo, faleminderit shumë. Atëherë vazhdojmë. I përket kulturës helene 627 e këtej, i përket kulturës romake, që dy perandorë ishin ilir dhe një perandor ishte romak, pastaj i përket venecianëve, pastaj bizantit, pastaj helenologjika e. Pra, profesor Marova, dhe erdhi 25 janar, ka ndryrë. Pasi bëmë këto protesta, pasi gjetëm fragmentin, i thamë stop këtu, sepse do mbulon dhe... Pra ndërryrja është bërë e imponuar, sesione, se ajo fragment do ishë mbuluar me zhavor, ti zodi e gjemë rëbujde. Për të po ti ishe për Dursak, edhe për Këshill Bashak, apo për në i tjetër, do ishë mbuluar dhe ajo dhe maron filin këtu pra, që diskutojmë. Pasi u ajo u shpëtua, u grumua më thjesht se ne kërkuam të grumosh, e mësuam nga profesori takim kafe, e mësuam që dushja është 6 metra, unë këto gjëra nuk i dija. Por arkeologët, që janë të pakët, që mund ta kenë ngjyrë në një ditë dhe na mësoni ti. Dhe unë jam një bërës i opinioneve. Marë, dita ma ka dhënë Zoti forcën e, sepse shumë kam punuar 22 vjet projektues nafte, për Jezus që merre nga 22 disiplina të lëna, petrografi, mineralogji, dhe mblitha dhe bëra kërkime për naftë e gaz. Këtë aftësi unë kam edhe sot trashëguar. Mora nga arkeologu 1 2 3 20, 20 arkeolog më furnizonin me mendime dhe sot jo se jam i ditur si ata, po jam diçka që dita përgjigsoj dhe them që 25 janar atëherë u ndry për të bërë një marrëveshje trepaqe midis ASHA-s, Agjencisë e Shërbimit Arkeologjik, ndonjëherë quajë dhe Shpëtimit Arkeologjik, midis Institutit Arkeologjisë IAS dhe investitorit që është bashkinë 25 janar. Dhe arkeologu hyri në 4-5 shkurt. Këto fjalë janë thënë në komisionin ndihmor të Zotit Gens Polo diku nga mezi nga fund janarit. Pra këto janë fakte që duhet të bërë marrëveshja që në fillim, investigimi arkeologjik që në fillim nuk u bën, i donën para muri. Është shkelur sipas jush procedurat. Procedurat. I doni muri që tha profesori i Anastasit, edhe mbulon të murit. Edhe ne kërkojmë soti, mos mbulon murin po them. Kaq, unë jam qytetar, jam jora. As jota di far. Ai marr ligjin e lexoj. Nuk lejohet vepër urbane. Pse bëra vepër urbane? E dyta, pse mbulove murin? Mos mbulon murin sot. Ka di unë, edhe e mbaroj. Do rikthehemi tek ky moment përsëri. Po pse e ke zënë dhe mos mbulon murin? Zoti Dervishi, Zoti Guri e pasqyroi në mënyrë të sintetike pikërisht ato procedura që janë ndjekur dhe që sipas ti nuk janë në mënyrë korrekte sepse është. Unë desha për ju një fakt. Shikoj që ka një reagim dhe Zoti Guri deklaroi që reagimi është i takon gjithë sepse jemi shqiptarë radh parë dhe dursish të gjithëve. Por a mendoni që ky reagim ka qenë disi i vakët dhe jo shumë përgjithësues? Dhe si e shpjegoni këtë fakt? Shikoj, unë shikoj me një optik tjetër, nuk kam këtë. E para punës ka shumë irritim. Në shoqërinë shqiptare ka shumë irritim. Madje është një irritim që nuk lën të kuptosh se ç'anot. Në këtë rast edhe irritimi i shoqërisë civile që mbështetet mbi premisa të supozuara ose të vërtetuara sipas mendjes së X-it, Y-it edhe kos marron kurrë në Shqipëri. Edhe e dyta është ka një krijohet ideja që këtu është një armik i cili po gropos Durrësin, edhe dalin është në edhe në mitologjinë popullore dalin edhe këto, pastaj çdo armik prodhon herojtë vet. Një artikulim i tillë në një shoqëri që ka 25 vjet që ka këto probleme, po problemet sa natyrë nuk janë vetëm në Shqipëri, problemet sa natyrë janë kudo. Është krejt normale aty ku ka burim. Tjetra ka një teprim. Do të thotë ideja e prodhimit armikut është një ide që na shoqëron në Ballkanasit, po ne këtu mjeshtrat për të krijuar armik jemi ne.
Shqiptarët janë mjeshtrit më të mëdhtë për krijuar miq në Ballkan, me folklorizmat e veta. Dhe është pikërisht për këtë arsye se nuk korespondon irritimi i një grupi njerëzish me atë mas të madhe personazhesh që mbulojnë këtë punë. Pra këtu është Ministria e Kulturës, njësitë e arkeologjisë, institutet e studimeve, institutet e restaurimeve, e të tjera të tjera, të cilat ligjërisht janë të detyruar të monitorojnë një proces. Duke pas parasysh terrenin shqiptar, me kaq sa ka ky terren, me kaq sa ka ky terren. Dhe përderisa kjo është një mas njerëzish që ndoshta shkon mbi 120 vet, të cilët janë specialistë të interesuar drejt për drejt dhe jo në të interesuar drejt për drejt në funksionin e shoqërisë civile ose të funksionin shtetëror. Pra janë në punës të shtetit që duhet të kqyrin, të mbikqyrin, përputhje me ligjet e tjera, gjitha praktikat dhe këtu pse thashun që diversifikohet problemi dhe kalon nga suaza nuk kuptohet ajo që ndodh. Pse? Sepse Durrësi ka një njësi urbanistike që quhet drejtori urbanistike, do të jetë din shumë mirë, në aty ka punojës, ka inxhinier, ka atyre, të cilët janë përgjegjësit direkt për atë projekt që është bërë, si është bërë, qysh është bërë, si e kanë dhënë detyrën e projektimit të asaj. Po, shkelur apo jo ligji? Po, nuk jam unë specialist. Shikoj, po ti profesor i dashur, nuk jam unë që e caktoi këtë punë. Po kush jeni? Caktojnë që është ligji. Po se ato qytetari, po ne nuk mund të ndërtojmë një shoqëri që po jam nuk si ka thënë jeni ke folklorizmi që ne do të thotë që qytetari ka jurist. Nuk lejo vepër urbane ti po thua. Nuk kanë zyrë urbanistike këtu. Po nuk janë jurist qytetarët më përgjithë. Si, po nuk po të kodhem, e këpëtan lam. Do dhe të është e një problem. Për rastjet, kërkon një interpretim. Në punë si shtetit. Po, në punë si shtetit, kërkon interpretim. Nuk të rast, ka nevojë për interpretim. Gjdo gjithë të prami një gjithë në parë. Po, me ligjë për parë, është e thjesht, mora. Po nuk mund të bëhet shoqëria, nuk mund të bëhet ti edhe unë edhe asë nuk kush jurist. Qa ti edhe unë? Asë nuk kush mund të bëhet jurist. Po, s'ka problem, po ti të po them pra. Po ti jep të drejtën vetës të gjykosh pra. Po pra. Ti për thu biles ti nuk gjykon, ti thu edhe është një grup njerëzish që janë armiq të gjithë aty. Çfarë armiq? Asaj qendra aty. Po pikërisht apo shkatërrojnë pasurinë e Durrësit që është qyteti më i madh. Po ti kur hyra më vjen, si armik me atë sy të vretur, më pa kur hyra unë me pemë aty dhe unë kuptova që po më pa kjo është folklori. Kjo është folklori. Atë ti po ju po bëni një folklorizëm. Ju po bëni një bisedë. Ky është të prodhosh armik. Në duke, të duke si prodhosh armik. Antari Këshillit Socialistë që ju në duke, duke si. Jo, mos kalem, zoti Gurë, mos kalem personalizime. Jo, zoti Tartari. Zoti Tartari, të dëgjojmë pak dhe zoti Gurë, dëgjojmë pak mendimin e zotit. Po, zoti Tartari. Unë dua të jem në vazhdim të diskursit që bëri profesor Guri, ti je më i thjesht dhe më kategorik. E kam shprehur edhe në biseda tjera, të gjitha ndërtimet këtu zotëri, që bëhen në Durrës, që janë bërë gjatë këtyre 25 vjetëve, janë ndërtime arbitrare, për deri sa nuk i nënshtrohen një plani studimore, që e ka çdo qendër e banuar. Këtu edhe një gjë e vogël të bëhet, duhet t'i nënshtrohesh, jo për shembull, të miratohet një projekt velire etj., një projekt kreqësisht abstrakt, që s'dihet me çfarë shkon, kujt i shërben, çfarë vlere ka, në raport me vlerat e vërteta që ka qyteti etj. Kjo është e para dhe është e rëndësishme, a kupton, kjo ti përgjigjemi dhe zotit Dervishi. Pra, nuk ka pasur. U bë dhe projekti studimi, i vetmi studim i plot, i qytetit Durrësit dhe i zonës industriale e ti, nga specialistët më të mirë të universiteteve italiane, kryesisht të universitetit të Peskarës etj., i cili përfundoi në vitin 95 dhe pikërisht në moment që ishte gati për zbatim, kupton? Kjo respektoheshi statusi i veçantë i qytetit Durrësit, që nuk e ka asnjë qytet tjetër i Shqipërisë, kupton? Pra Durrësi trajtohej si një status i veçantë, si një qytet i veçantë, mbështetur kryesisht në vlerat e tij të mirëfillta,
antike mesjetare, që përcolli deri në ditën e sotme, dhe jo më kot për shemb, fletoreja numër 1, me cilën niste ky plan rregullues i qytetit Durrësit, ky master plan i qytetit Durrësit, vëmendjen kryesore pranë fletoreja 1 i kushtohesh pikërisht arkeologjisë, duke pasur parasysh edhe zhvillimin e ardhshëm të Durrësit pas vitit 90. Pra, kjo Durrësi do të kishte linjat e zhvillimit të turizmit arkeologjik. Pra s'kishte nevojë as për industri kimike, as për një bujqësi të zhvillure etj. Risurset e ti, pra, risurset e ti, që qyteti i kishte, pra, sigurisht, edhe zotë Dervish nuk është shumë kundër kësaj. Më falni, është thjesht zotë Tartar hedh një ide që zotë Tartar hedh një ide që kjo praktikë, kjo praktikë ka 25, ka 25 vjet që ndiqet. Ka 25 vjet. Ta quash folklor qëllimisht, kjo do thotë që diçka e dyta, dhe e dyta ajo që e ka marrë në qafë, që e ka kthyer vendbanimin e Durrësit, se unë nuk e quaj as qytet më tash, se nuk ka asnjë element të urbanizmit në Durrësi, me këtë katarhur që është bërë, është shkelja katërcimprisht e gjithë statusit veçantë të Durrësit, i cili është arritur gjatë 40-50 vjetëve me shumë mundim. Dhe ligji i bazë të tij, që është ligji i vitit 1961, kupton, me vendim të veçantë të Këshillit të Ministrave, mbas zbulimeve shumë të mëdha që u bën nga Muzeu Arkeologjik i Durrësit, të monumenteve kryesore, duke përfshirë edhe fillimin e gërmimeve të amfiteatrit, që ishte jo vetëm monumenti unikal i Shqipërisë, po i gjithë Ballkanit, dhe pikërisht ky vendim i Këshillit të Ministrave, ky ligj i veçantë që përcaktonte në tokën e Durrësit, në tokë muze, pra të paprekshme, të Durrësit, kupton? Edhe ky është shkel. Dhe po ti drejtohesh për shembull, ora më dashur, po si ndërton ti në këtë tok muze, në këtë tok tabu, ti nuk lejon askush të hedhësh as të kallësh. Mbaron këtë diskutim. I bie ti ikim. Të dyra gjëra vjen. Atë çka ka për të mbrojtur? Të dyra gjëra vjen. Që ta quash folklor ti. Ashtu. Çka ka për të mbrojtur? Pra, gjithsesi, edhe e ka mendimin e vet. Dhe e treta, falim. Dhe e treta. Po, po shkoja sa. Pra, nuk ka pasur dyshim më të veçantë, nuk ka pasur një politik të tjerë të zhvillimit. Okej. Okay. Kam një mendim. Po, po pastaj. Shiko, unë kam vënë re, unë kam vënë re në debate të tilla. Të lutem vetëm mos ta personalizojmë, secili ka këndvështrimin e tij zoti Guri, secili ka Okej, okej. Çka kam vënë re? Në rregull. Po, gjë me zotin. Në rregull. Bëri çik përshtypje me takimin e tij. Në rregull. Unë jam mësuar që vi i qeshur, edhe dua njerëzit të qeshur. Po. Ai është çështë këndvështrimi. Po, po. Ska mund gjë me zotin Dervish. Qartë. E para që po takoj për të parë, kështu që si mund të kem gjë. Po dua të them këtë gjë. Shpesh un kam që nga 2014 personi i përkushtuar, më ngeli mua, çik me dashje, çik pa dashje, më ngeli ky mision ti. Po un të erdha për mision. Un e di çka kam lënë atje në Tiranë që e të erdha. Për të nxjerr bukën e gojës. Dhe të erdha. Me vrap, dakor? Atëherë, un kam kuptuar këtë gjë. Që pjesa, një pjesë e madhe e njerëzve që janë në pushtet ose kanë një post caktuar ti, ose që janë edhe pjesa që është mediokre, ç'bëjnë ti? Kërkojnë të ulin në fushën e tyre, të zhveshin në sakt, qa vlera është e mërita keti. Kër unë them që jam një diçka që e njof ajsaj, unë jam viti, kam baruar për juridik viti 5, kam baruar dhe inxhjerë me disi, kam baruar inxhjerë geolog naft, tre fakultete kam mundi. Së po të them pasaj, specializimet janë pa numër di, se kam lënë shkencën një ditë, po zotim ka lënë një afsi nga lartë, është aftësia e tjerë, nuk është aftësia ime kjo dhe, që ditë përgjësoj gjërat. Pra edhe pa qenë historian, ditë përgjësoj. Por, mi të gjitha po them, pse pyet e thjesht, e se fjallë e fundit e shë, basit të zbresin në fushën e tyre, pasa janë mjeshtra për të raur e për të goditur. Pikërisht të nuk duhet leshoj një si profesori këtu apo në një tjetër, që mos zbresin në nivelin e mediokri, se ai të katandi se ka armën e vetë, thot Nietzsche, thonë këtar të mlejnë dhe botë. Po, kalit të këtu është, që kur thot zoti Dervishi për Shatrëvanin, që shoqëria civile ashtu bëri dhe për Shatrëvanin, pse ma përmend atë gjë? Po Shatrëvani diçka ishte, ishte busull për Durrësin, busull me katër, north east east lindje perëndim, ju perëndimi kishte katër. Ku i ke sot atë busull? Pra, 100 vjet përpara, arkitekti asaj kohe shqiptar, zoti Butka apo kush e ka bërë dhe me italian, e bën si që qytetarët orientohesh nga është perëndimi lindja veriut, ti e prish atë lloj busulle me intuit, shoqëria civile vati e mbrojti ose mbrojti ai sa mbrojt. Tash pse duhet të katrojmë që këto janë pjesë e një force politike apo edhe atëre fushat dhe sot fushat? Një kjo, e dyta, të më shpjegoj zoti Dervishi, nuk është personale, por ka të bëjë me pse ky kufi i zonës A, kufiri poshtë me zonës A, u spostua 49 metra. Është për të dalë mbi projektin Veliera.
edhe vetë verifikimi i bërë nga qendra, i bërë nga specialist jo të Durrësit, është arbitrar. Është i papranueshëm. Atëherë kjo do të jesh jurist, kuptosh të Për arsye se zbulimet e fundit, zbulimet e fundit kanë treguar se Durrësi është i banuar dhe ka ndërtime monumentale etj etj në gjithë sipërfaqen e rrethuar tipra në 110 hektar. Se ky është një fakt që nuk e kundërshton njerëzit. Zbulimet e fundit pranë PDT-s, pranë lulishes 1 maj, treguan pikërisht se një nga qendrat kryesore të gravitetit, një nga qendrat kryesore të urbanizimit të Mirëfillit të Durrësit është pikërisht. Atëherë, atë fjalë fundëshë, ky kufiri këtu i zonës sa, se këtu është rruga, dakor, atë është porti. Atëherë, projekti vjen deri këtu, këtu është torja me atë fragmentin, edhe këtu është pallati me fragmentin tjetër, këtu është muri. Që dhe aty është bërë një masakër te pallati, dakor? Atëherë, po ç'bën ky kufiri këtu në një inxhinier gjisi? Ai do shkojnë në burger, i gjejnë gjithë. Patjetër. Jo, kryetari i bashkisë, ne po e mbrojmë. Unë kam shpallur kaq herë. Jam mik i kryetarit një herë bëhet mik, një herë Judi. Unë po të mundohem të mbroj prap, po në mënyrën time po të mbrojë kryetari, po ai kryetari, ai i gjejnë gjithë, që na tregonte neve që gabimi i gjithë me në teren është që mund të jetë 1 metër, 2 metra, ku ti thotë ai shumë? 2 metra gjysmë i dobët. Disa gjysmë i sakt është inxhinier valla, inxhinier shqyr, është i vetmi deg në botë historikisht që del me titull para Inc. Pik Dipl. A dhe inx, pa ish i gjeriri, unë jemi sa i plus 20 vjetë eksperiencë. Pra, në mangjori i gjithë si të taj, jo 2 metrë, por 29 metrë, ma bje kufiri, e gjithë dhe lira, bje gjithë me vjetë, bje këtu, për të nejë që kufiri i zonës sa është tu. A dhe, kjo që është? Jurizu ti është tu? Të kuptosh falsifikim e dokumentave? Kjo është pyeta për Zotin Dervishi. Edhe një gjithë tjetër, Zotin Dervishi, është provuar të ashti gjatë viteve që jo të gjithë janë dashamirës ndaj Durrësit, ndaj vlerave të Durrësit. Edhe pushteti qendror, kupton, e ka pasur gjithmonë me hile Durrësin, edhe në fushën e investimeve, kupton? Jo më kot për shembull, veprat e Durrësit gulmonin që ti merrin të ekspozonin në Tiranë. Ne në Tiranë kemi kryeveprin që kemi në Durrës, apo jo, që është një nga simbolet e Durrësit, bukuroshja e Durrësit. Po si bugroshen, kanë dashur të morin, që do se nuk mund të transferonin edhe amfiteatrin, të qonin Tiran. Por ama, në mundin e tyre, ishte që të hapesh edhe kanali dhe detin të qonin Tiran. Nese, kjo është që të këtë duhet. Jo, jam dakor. Jo, që të kemi dhe diversitet debat. Pra, shiko të ashti. Harrohet me dashje legislacioni veçantë që ka për Durrësin. Harrohet me dashje për shembull perspektiva që ka Durrësi në fushën e turizmit arkeologjik. Ashtu. Bëhen nga specialistë Tiranës që s'kan asgjë për bashkë, që nuk e njohin në tokën e Durrësit. Aq më tepër për shembull që lejohet dhe firma të huaja nga Berati, nga Gjirokastra etj. Etj. Që s'kan të bëjnë fare me në tokën e Durrësit, të ndërtojnë në Durrës këtu. Pa njohur të legjislacionin. Ata i lutem nga kamera se opozicioni përballë. Kjo është. Atëre, zot Dervishi, shiko, ka një dhe kuptohet kjo. Patjetër që kjo është edhe arabike. Ka një debat, ka një debat që ndoshim ne Durrësit. Ndoshta vjen, ndoshta vjen. Zoti Tartar, ju lutem. Ndoshta vjen dhe nga ky lloj sensibiliteti që ka shoqëria, që kanë individë veçantë, që kanë njerëz studiues ndaj asaj që ka ndodhur këto 25 vjet në Durrës, është e frikshme që ka ndodhur zoti Dervishi kur mendon që zona për shembull tek valuta me firmat e pushtetarëve nga të gjitha ngjyrat, u shkatrua apo zona tjetër. Ndoshta ky lloj sensibiliteti ka ndikuar edhe në rastin fjalë që po diskutojmë sot. Ora po pse lunohet? Pse lunohet identiteti i gjerë? Të lutem, zotë. Jo, zotë Tartari. Pse lunohet identiteti i kapitalit? Po, po zotë. Po. Konsiderata që me cilat unë edhe i ndaj në një edhe nuk, do nuk është, po janë konsiderata të tipit që venë në pikpytje këto 25 vjetë. Pa tjetër. Pra, në aspektin e raporteve të legislacionit shqiptar me legislacionin para ardhës për Durrësin, që në stashti unë nuk desha me të regu erudicion historike dhe arkeologjik në këtë loj bisede, se nuk desha të futem. Durrësi është miratuar në 1968 në qytet i fundament i qytetërimit botëror. Pa marr momentin e fundit. Unë jam si shkrimtar dhe besoj që interesat e mia nuk mund ta neglizhojnë qytetin, aq më tepër që ky qytet ka gjona interesante, ka gjona
shumë interesante kështu më radhë. Problemi është ashti që kjo është një dhënë e një realitet të cilin e kemi prodhu ne dhe është kjo realitet me këtë legjislacion që ka sot. Dhe ky në këtë legjislacion që ka sot Shqipëria edhe për raportet me faktin arkeologjik kur përplaset me faktet urbanistike, ne jemi në fushën e realitetit juridik shqiptar. Dhe këto institucione shqiptare sot janë në këtë nivel që janë. Ne i dim nivelin, janë të korruptueshme, kështu me radhë, kështu me radhë. Por nuk mundesh ti ta provosh armikun duke u bë jurist. Pra unë nuk e marr po, nuk e jap. Durrësi është ka momente pa diskutim nga 91, edhe para, edhe në periudhën e diktaturës ka pas probleme, pa diskutim ka pas. Ne e dim çfarë lufte është bërë. Megjithatë i ka zgjedhur. I ka zgjedhur shumë sukses. Nuk është se e ka. Edhe në vitet 20 ka qenë po gjë. Profesori e din shumë mirë, vjen keq se nuk e ashtu. Patjetër. Se kjo duket sikur është prodhuk i 20, nuk është e vërtet. Ka pas probleme sepse është qyteti. Shkatrimi, shkatrimi me shkatrimi i thënë gjëra të zhuzjan. Meje. Shkatrimi është këtu e 25 vjetë. Unë nuk të ndërhyra dhe nuk e kam, këto jam opinione, për arsye se shiko, për arsye se ne s'kemi, unë nuk kam bërë një studim, profesor, që të them se që ka në mundë durës, që të merë të faktën me analizëm. Zotri, flitë të zemë për reformë në kushin e arkeologjisë. Pse duhet kjo reformë dhe që duhet të reformuar? Ne duhet të parëm si fakt të tjilë. Arkeologia, më falim lukë. Në fakt ajo. Në kohën kjo arkeologia, dhe në vitin 1990, ka rritur sukseset jeshtë zakonçme. Arkeologia dursit, jo, e kupton ti që dalim nga debati. Nuk është bërë, nuk është bërë analogi. Gjithë e zëdhët e rrejtë dhe këndërë, po mund të përpërën e logikën. Shkuat kjo reformë, se kjo e të sukses me kjo reformë. Kushe kryon, e kupton se këto janë pastaj probleme që vejnë në dushim të sistemi. Pra nuk është Vangjushi, nuk është Bashkia, nuk është Shilli Bashkiak, nuk janë arkeologët që janë aty. Dhe ti mund të vërtetosh shumë kollaj këtë punë me studion që ke. Po i quam një arkeologët i urua. Ta shi pëllet, ta shi to. Po i quam një arkeologët. Po ne nuk merem unë me... I kërëja pra kjo është që ti me ndonë që ti e shkotitari dhe i ke që ti arkeologët atë. Po jo se ka një qenë këtu, janë 20 vete që punojnë këtu. Po pëse zbate për i ka korruptu pushtet. Po që ka pushtet, unë jam qytetar. Unë jam qytetar, arkeologu ka vatu në 5 shkurt. Po tem, 5 djetor, 5 shkurt. Po nuk është pa, këto dojnë, këto janë konsit, këto janë informacione që i ke ti, i hut ti në publik. Nuk i kam ligjur arkeologu të. Po njërë do të që arkeologu të në kazë. Ka 20, o, sa zamë. Ka gjenë juve, juve doni, me gjoni. Me rralë, të lutë. Tashi, juve me doni, që këtu, këtë durës, është një qytet të, jo, që, po një minutë, jo, armisht, nuk i qejon, nuk i qejon. Po pse nuk ka gabim kur? Pa një minutë. Po duhet bër gabim, nuk kanë ndërgjë. Jo, patjetër, edhe vite 20 e din mirë shumë. Po pse ka gabim? Po s'ka lidhje, nuk ka lidhje me atë. Do të ndan qëllimisht pra gabim, po që do të thosh gabim. Po shikon që ti do me krijuar miq pra, do me edhe tani un jam armiku. Kjo ndodh ti Llambis, Durrësi ka këto probleme, edhe do t'i ketë. Sepse është fati i keq i Durrësit që është qytet me një pasuri arkeologjike të pa eksplorume, po të pa fundme. Pa të keqja, pa të mirë. Shqyqë si të të mundurë. Mbi këtë është një qytet. Ky është, nuk është ky problem Butrin, sepse s'ka. Ky është një qytet. Ti e din që edhe në vitet 60, edhe në vitet 70, ka qenë diskutime, ma dje edhe në periudën italian, e viteve të zogut në 35, dhe është diskutu me bo qytetin e kodrat e atje, që të lente kjo. Ndalojmë të kjo moment se shërëncishëm. Pra, kjo është, kjo është, kjo është, kjo është, kjo është, kjo është, ka një konkurencë, ka një tendencë, ku kemi përballë tendencën për zhvillimet e qytetit, por dhe për mbrojtjen e vlerave tradicionale. Si konceptoni këtë pak? Po që për zhvillim qytetit të kombinosh të kaluarën me mes tjetër me të tashmen, është ajo universiteti që keni bërë juve, është shumë i mirë, po që për modele për shembull. Universiteti s'ka si fare, s'po e përmendemi. Tashi vim ke, unë kam i lënd, që quhet arkitektur mjedisi. Kjo më ka ndihmuar të kuptoj shumë gjëra. Që e jap pikërisht ke urbanistët, ndërtuesit, arkitektët. Është lëndë shumë e bukur. Lëndë e stilit europian, arkitektur mjedisore. Dhe atje marrim Torren Veneciane, ku ka rregull atje.
Këtore veneciane me larsin nga niveli deti 20 metro, kjo nuk mund ka një distancë e pa prekur 200 metro, është pika që 200 metro në normat arkeologike. Nësa në normat e arkitekturës mjedisore është e tillë si në gjithë botën. Që këto 20 metro shumëzohen me koeficient 1.6, që do thotë që unë kalimtari, qytetari, kur shoh torën 20 metro larsi, erë 1.6, 32 metro, majtas, djathas, gjithë perimetrin e saj, do tjetë e pa peku që syri, që të kënaqet estetikisht me një vepër monumentale, duhet tjetë 32 metro reze, që tjetë boshllëk. Ta shiko, më vjen Venera mua, e para, vjen më e lartë, setoria, ose banas me tore. E dyta, më vjen në aftësi 5 metro, 10 metro, sikur 20 metro. Atere, mua më venitet e bukra e kaluar dhe qytetari apo turisti do a ketë mendje ke një velier që është beton. Po që është beton? 18.000 metër kub, 15 në ndhe dhe 3 metër kub mbi dhe. Se unë mendova kur mbroja dherat në det, mendoja që ishte në i pëllur, thosha. Unë pëllur, edhe fakt, kjo velier është një pëllur peshkatari. Po nuk e mendoja do të beton mërë, që një beton t'i krasohesh me muret e kësaj. Pra, dhe ligjet e arkitekturës mjedisore nuk të lejojnë që ti ta ngresh kaq afër një projekt të dytë, ndosha pa aq i bukur, estetik apo etj etj. Kur Durrësi ka me qindra vende të tjera që ti si punë Diogjenit e vëllait. Diogjeni ul atje në fund fare. Ç'a po ndi thaj, po ti je filozof i madh i kohës, ai botës, ai dhan greqët e lart. Ja prëndësi vendit taj. Pra, duke ulur Diogjeni në fund sallë këtë dera, duke ulur në krye dolli bash, je dhan si vendi si që je i madh. Atëherë, ti që ndërton një projekt kaq të bukur, mos e ndërton mi disi të bukur tjetër, po ndërtoje ku dalni këtë tragedi me njerëz. Ndërtoje një vend tjetër që je prëndësi Durrësit, sepse zona A nuk është 2 cm katror, po zona A është 5 km katror, zona B e tjera është 10 km katror. Pra, këtu kemi dalë te një, kemi dalë te një problem. Zoti Tartari se jeni specialist i fushës. A mendoni që investimet e reja, dhe këtu është dhe thelbi i debatit, përveç problemeve që tham, duhet të ruajnë traditën. Për shembull, po themi Durrës është një qytet antik. A zhvillimet duhet të këtë mënyrë apo mund të aplikohet dhe tradicionale apo dhe moderne? Cila është eksperienca dhe ndërkombëtare nga njëri që keni? Duke nisur dhe nga investimi që është bërë te sheshi tjetër i Durrësit, aty ku ishte Shatrivani. Ti shkojmë edhe hera sa që theksova unë. Kjo, ju lutem nga kamera. Ashtu. Durrësi s'kishte pse eksperimentonte asgjë urbane. E kishte planin zotëri që 2500 vjet përpara. Dhe ky plan rregullues i qyteteve mbarë mesdhetare, plan, duke filluar që nga Fenikia e lashtë dhe deri thellë në Gjermani dhe Angli, aty ku shkelën dhe romakët, apo jo, legionet romake, ka një plan që quhet plani ortogonal ose hipodamik, i cili ka qëndruar pra kësaj periudhe të gjatë kohore. Në këtë plan ortogonal hipodamik përfshihen faktor klimatik të mesdhëut, faktor geofizik të mesdhëut, të botës mesdhetare, sismik e tjerë e tjerë, i ka të gjitha mbrapsh, të gjitha mbrenda. Dhe, në kjovë se, gjithse cili prej nesh, ka shetitur, ka parë Grekin, kemët më dvoglët banura, metropolet e mëdha, ka parë Romën, ka parë Francën, ka parë Spajn e tjerë e tjerë, aty ka, ndërtesat të një tipi, qytetet kanë një fizionomi urbane, biles kalohet aq lart, sa që të kenë dhe një ngjyrë qytetet, që dalohen njëra nga tjetra, o ngjyrën e kaltër të detit, o ngjyrën e bardhë e ku diun çka të pastërtisë e kështu me radhë, e zhvillimit e tjera tjera. Kurse në Durrës u bë një eksperiment nga më të shëmturit në botë, që nuk e njeh gjithë bota, një katrahur ku u arrit deri aty sa që. Edhe çpërndësimet që u bën për shembull, për të liruar vend hapsirës amfiteatrit, për të zbuluar amfiteatri, u rridhan prap, u njoftën prap pronarve, biles pati nga të pronarë, kupton, që morën kurajën, të kërkojnë dhe lejën ndërtimi, bi amfiteatrë. Kjo është një qmenduri e paparë. Atërë ndalim të prikë, e paparë. Po, zëtë i gërë, një shtesë, një komplimentë. Edhe, atë që theksoj, shkarën si në diskursin e ti, profesor Guri, pati për shembull pushtetar,
që të dalim dhe ka jo që diskutohet të ashti jo armik e kundiun qka, jo armik, po kry armik, për arsuje se janë pushtetarët, ata që ndërtuar pra, duke ditur se Çamlera është ka qyteti, ndërtuar në vetë, vetë, pronën e tyre, shpite tyre, e ndërtuar në monumentin e kulturës. E ke fjallën për zonën të valuta, apo dhe zonat të tjerë, apo dhe në zonën e padit sportit. Të gjithë papërjeshtim. Që s'jangemi vetëm në këtë betejë, po ka edhe profesorë nderuar, është profesor Apollon Baqja, profesor Neritan Ceka, profesor Mojkon... Në të bashkojmë të ashtë. Mojkon... Një sekundë, pjute në dhe tërta, një sekundë, një sekundë, po, një sekundë, një sekundë, një sekundë, pas të e ka lëmë zë dërvishë, një sekundë. Se unë qiko, unë përcova pra një sistem kë ishte i kolauduar, mërëvesht. Atë i kolauduar është kjo sa kë edhe një qytet kaotik si që është për shembull New Yorku, qyteti më i madh i botës, e kujt diun çka. Në qendër ti në Manhattan ka pikërisht këtë sistem hipodamik që po diskutojmë ne sot. Në planin studios, në planin rregullues të qytetit të vitit 94-95, jo vetëm që i qëndruam sistemit hipodamik, por i shkuam ose ide që në qendrën historike të Durrësit mbi ndërtimet e Durrësit të lashtë dhe mesjetar, mos ketë më ndërtimet tjera. Dhe Durrësit të orientohet në drejtim të kontrave. Po, zëti Guri, që ta sintetizojmë. Dhe, unë të zep, në një nga të bisedimet e fundit, kam parakitur variantin zyrtar, për shembull, të zhvillimit të sotëm të Durrësit, kështu që ka të ndisur, dhe variantin që marë për sipër të kjoj variantin tërtari. Me kompani, mje pjara, se kam dhe unë, për krasit e mi, si që ka dhe Zoti Guri, për krasit e vetë, që mbrojnë këtë teza. Si që ka dhe Zoti Dervishi, për krasit e vetë? Jo, unë s'kam, jo. Variantin tartari. Si e koncepton të zhvillimin urban, fatosi bashkë me grupin e ti. Si një ishull, ratëfar, me hapje në kanalin që në lidhë të portë romanën me ka qenë dhe projekt italian për këta, apo jo? Venedikas. Venedikas. Si një ishull. Me një simbërtajnë të banuar për 100 hektarësh. Kjo rrethohë që a këto mure fortifikus e tjene tjera. Jo më the për si 100 hektarë. Në 100 hektarë, duke ju përmbajtur kriterive të sistemit hipodamik dhe ortogonal, do të strehoheshin, do të banonin, jo më shumë se 50.000 banorë. Si që do, në ishullin e Iskjas, në Korfus e tjene tjera. Dhe këto do t'ishin parazgjitha zhvendës, se vendit, apo do t'ja shifte hajrin, parazgjitha zhvendësi. Po që t'ka të ndisët sot për shembull që unë vendësi, mësë mërë asë certifikantën e pronësisë shpistime, për përgjërojështi për legalizime. Atëre kjo, do ndalim edhe të këtë qështë. Jo, zëri tërtari, do t'ndalim dhe unë në një qështë që shërënësishme. Është një projektues italian, i cili e ka bërë këtë projekt dhe nga informacion që kemi, është një projektues i njohur. Që pun të thoni për këtë lloj projekti, zotë Dervishi, që të shohim dhe opinion, ndryshme, pas e të ndalem të zotë Guri. Ti e shikon që biseda i igrë, në më dhe nga momenti aktual, ndalojmë pikërisht të këtë temë që ka të bëjme, gjithës e si ndalojmë të qështjes. Ndalojmë të qështjes. Tu pastaj se cili ka drejtën e vetë për botës. Aji projektusi i asaj veljerës atje, këtu problemi kryohet nga kjo. Faktikisht këtu është duke ndodhë, si pas menestime, si pas... Po ndodhë një tentim, po është ndruar në një farë mënyre në një objektiv urbanistik në Shqipëri, për shikon gjitha një qendrat e qyteteve, por i sistemohen, po... Kjo është një... Gjithsesi është një që mund t'i ndaj njerëzit, mund t'i pozicionoj, që mund t'i... sepse këshu nëpë, normalisht. Por ka një moment noviteti. Pra, ka një tendencë që gjithë këto resurset shqiptare t'i japin një fizionomi tjetër qyteteve tona për atë aspektin turistik e kështu me radhë. Dhe në këtë mes, janë ftu ku bën pjesë edhe ky arkitekti, se po kjo reakcion është edhe me stadiumin Tiranës, po një dhe gjodë, më dhënë janë dy shkolla. Gjësit do ndalujmë këto. Janë shkolla të ndryshme, dhe shkolla edhe lafet që tha kjo për
raportet e Torrës me objektin e ri, zotnia, po, profesori, profesori. Jo nuk ta thash me studenti, nuk ta thash me inat. Nuk ta thash me inat, unë edhe ti ato i ke presupozimit jot qenga që kur kam ardhur unë. Po e ke pra, e shikon se e ke vet. E ke vetë atë. Gjithsesi vazhdojmë te. Vetë, se nuk jam unë. Vazhdojmë, zot dervish, vazhdojmë te. Nuk jam unë. Te dje, te ideja, te koncepti urbanistik. Pra, turma që e kanë ndel. Po, një shkollë arkitekturore italiane që e përfaqëson ai. Po. Italiani që po bën këtë projekt dhe po bën atë stadiumin, nuk ka luajt mend. Por ai ka principet e shkollës vet, të cilat mund të mos janë dakord me shkollën time ose me shkollën e X-it Y, dhe kjo është krejt normale në botën e sotme. Ja, ti Lami e din shumë mirë se çka ka ndonë në Francë kur është bë ajo. Tora Eiffeli. Kolla Eiffeli. E din ti se çka debati ka, përfshime me mira njerëz. Dhe sot ajo është në gjonat më të bukura. A do të jetë kjo, domethënë, e vetmja pikpyetje që kam unë është pikërisht kjo. Në të vërtetë kjo lloj veliere këtu do të jetë një goditje që i jep një shenjë, prodhon një, do të prodhoj një simbol për Durrësin, do të prodhoj ajo një. Pra kjo është, kjo është pyetja. Zoti, zoti Guri? Nuk e di këtë, kjo është shkolla e arkitektit, çka ka. Kjo është zoti me dëvishin. Se dihet. Kë kulla Eiffel ka dhe, ka pas debate, ka edhe akoma, po kulla Eiffel nuk vendos e krahasuar me objekte të tjera afër. Madje edhe pallati 54-sh është shumë larg. Sepse është pikërisht ajo që shpjegova nga këtu regjistori. Po edhe papa është mundush. Kur doi Franca pas 500 vjetësh ajo. E. Pra nuk ka krasim, ne po themi në landën time arkitekturë mjedisore me bazë arkitekturë gjermane, koncepte amerikane, gjermane dhe britanike, un kam bërë një lëndë. Po ka shkolla ndryshme edhe aty jo profesor. Nuk është vetëm shkolla që ke marrë ti në konsideratë. Jo, dakord, dakord. Ja çfarë universitet ka shkolla ne? Po ne po, por janë ca ligje absolute. Ka ca ligje absolute. Po ligje absolute është. Edhe një herë. Nuk është më kjo diktatoriale, më po të thuash që janë një universitet të paska gjerman dhe ata kanë këto koncepte të cilët janë të detyrueshëm për zoti, zoti më. Ligje absolute është. Kanë universitetin e Pekinit, kanë një koncept tjetër, në universitetin rus, Moskës kanë një. Është pafund e bota. Atë më lër, më lëshik. Atë do të një arkitekt, një shkollë arkitekturore dominoka. Gjithë shkollat e botës. Çfarë mi ka kjo? Bravo, faleminderit. Tashi, koncepti absolut, po merrem me të vërteta të mëlladi, jo standarde të mëlla. Nuk do thash që Torrea kërkon 200 metra distancë pas arkitekturës mjedisore. Po thash konceptin mbar botrorti që Torrea, sepse syri, po ti vesh ekran të televizorëve sot, nuk jam më katror, po janë të gjerë. Se syri shef një gjerësi. Kur bën picture ti, piktura nuk bën më kështu ti si kull, po e bën peizazh, sepse është më mirë pra syri, duke qenë dy syri shikojnë më mirë kuadrat. Pra, ky kuadrat do thotë që kur shoh Torrën un, shumëzohet me 1.6 koeficient pra. Ky është ligj absolut. Do thotë 32 metra thash pra, 32 metra, ajo është 15 metra. Pra nuk mora 200 metra që është standardi arkeologjik, po të mora standardin botror që është 1.6 koeficient i lartësisë së objektit. Objekti italian i dinë. Prit. Po prit më se unë tham. Po se nuk e di ai. Po nuk e di apo. Po një minutë, një minutë. Po çfarë po den banë këtu son gjithë për sa. Po si është puna di? Po den atë shkollë, sa vetë i orientuam nga një shkollë, ai është orientuar nga një shkollë tjetër. Edhe këto janë shkap të dashkë të mirë ndër. Po më ta përfundoj. Si janë nuk kanë si. Të dashkë të mirë. Nuk kanë si. Po pse do ta përgjigjohen atë që mban keqen ai mua? Po më mora tjerë. Është kompleks. Se do të mendoj që do ta përgjigjohen zoti Guri i Den. Do të profesor. Do të profesor. Bas, tum bas, shalom si. Ta vazhdoj zoti Guri i Den. Po. Ora si me kenën e vet. Po profesor, mendoj që ka një pikësimin me shkatërrim durrësi ai. Patjetër. Atëherë më duhet të shmir fill të interesit. Në mbështetje të tanë mollar. Për fajsuesi e komafjes ose për fajsuesi qarkeve më të errta për shemb, bie fjalë greku. Po ça ça konkurrencë kemi bënë ai tani për po sketa si as turist do. Po skemi ne turist. Ishte aty. Ah, ja, ja. Nuk di sa konkurrencë ka të italisë. Ai është në Itali është super fuqi të sigurë. Skemi skemi të bëjmë ka konflikt në Itali me Shqipërinë, po ti bëj që mos kemi. Po çat kemi. Ju doni mos kemi. Po ti po thoni që vini italianët. Pra dhe një. Italianët mund të bëjnë të gjonë Turqi, po janë Shqipëri. Po shkemi asë një atë të gjonë. A më profesor më lejnë, se po se jenë të përbëndoj e dhe. Kjo italiani ka një pjotë dhe thjeshti. Kjo italiani ti. Du guzoj të bëj në vëndin e vetë. Një kjo. E dyta, do ngrezorin ti. Edhe kush dojnë që kërkon të mos bërësi në sheshin e mediokritetit, do të angre fort, e do luftoj fort, edhe me, sikur të më kërcinohet jetë ati. Si që më kërcinohet disa rase. Qfar? Një stadium, po ka ky, i bërë 100 vjetë për para. Përshin nga arkitekt italian bashkë me arkitekt të ndërruar shqiptarë, të asaj kohë. Ishte me pistë, dhe sot kjo stadium bëhet pa pistë olimpiket. E të mesh me 100 vjetë më vonë, të ndërtosh një stadium pa pistë. E treda, një arkitekt posi ky, italian, i cili ku prezentoi planin urban të Tiranës në datë 29 vjetorë, dy ditë para Kaposhit,
i cili prezantoi një dokumentar 15 minuta, edhe iku ti edhe mende na bëri nga një top se nuk thuhet në televizion. Na bëri të gjithën e 200 veta, Këshilli Bashkiak Tiranë dhe ne, shoqëria civile, na bëri një top me ata që quhet me. Na e bëri një kokë edhe iku. Para shpjeguar do përgjigj kryetari i zyrës urbanistike, si kujto do të emrin, të më fali, i Tiranë, i cili ishte përfituesi i projektit, edhe jo të përgjigjet pyetjeve të shoqërisë civile ti apo të Këshillit Bashkiak, të përgjigjë kryetari urban. Po ti përgjigjesh kënd që ka marrë miliona euro nga taksa paguesi shqiptar. Edhe ky na bëri nga një cop bam, po e them për 30 herë, edhe iku prezantoi pema atje që po bëhet Tirana, ndërkohë Tirana a thash pikë një term, ti quar miqësor që duash më vllaj, edhe than Tirana në vitin 2030 për 15 vjet do bëhet 1.9 milion banor. Në fund go Tirana bëhet 1 milion banor maksimum, sepse ja vendos ekuilibrin e Shqipërisë. Që do të thotë që këto 1.9 milion banor për të justifikuar që ai do kalojë nga godina sot që është 10-13 kace, të kalojë godina 35 kace që të justifikojë të rritet popullsie dëndësisë etj etj. Pra, ky është arkitekti italian. Vazhdojmë te kjo. E fundit. Mirë, më di, ne e zëmë se shoqëria civile e nxituar dikush e frymzoi, u gabua me instiktet e veta. Nuk thash asgjë. Po si ka? Jo, them vetë. Jo, profesor. Gjithsesi. E thash vetë. Atëherë këta të tjerë. Po mi vezëm se gabuam ne. Tani këta personat e tjerë ti, pse ma ndërprerë profesori, profesori i parë, më kom zëqju. Pastaj Apollon Baçi, pastaj Nitan Ceka. Pastaj do të them se këta Auron Tar. Do të ndryjë një. Auron Tar, po të gjithë këta janë, këta janë pos njerëzit me cilët është konsultuar legjislatori shqiptar i sotëm. Po mora ta ore për objektin. Ka ema që përmend ti. Mora 10 minuta vllaj. Ta e kanë bërë legjislacionin e ri. Po jo me objektin, po ka thënë legjislacioni. Jo, ta e kanë bërë legjislacionin. Po ma, ta të përmenda unë. Po ta të përmendë ti. Po për të dytë po i përmend Auron Tar. Artan Lame, e të tjerë, zonja në Albani, edhe shumë e shumë të tjerë që na thonë të lutem mos ta përmendi emra arkeologësh. Pra, gjithta që në frymzojnë këtë televizje di, me dokumenta, me fakte, me të UNESCO, o më falë, vazhdojmë, vendimi gjukatës, e përshëndes zonjë Marjam, vetëm emrin i mbajmë, si gjyqtare, e cila bëri një vendim në kushte terrori që e Shqipëria sot, bëri një vendim ku thatë ndalojnë punimet. Pastaj vjen përmarrimi, vendim që bën urë ekzekutive, se po të ishte i gabuar vendimi i gjykatës, nuk e bën në përmarrimi, u bën dy, përmarrim shtetëror. Pastaj vjen kontrolli i lartë i shtetit, i cili me një vendim udhëzon që nga ky moment i vendimit të gjykatës duhet vazhdosh kur punimet, se do të quhen kosto shpenzime publike, për cilat do mbash përgjegjësinë auditim të ardhshëm, u bën 3. Pastaj vjen vendimi i dytë i gjykatës. Pastaj vjen prokuria, u bën 5. Pastaj vjen presidenti, që edhe ky presidenti që nga kotë ky, që na priti na tha do jem vokacioni juaj, u bën 6. Pastaj vjen UNESCO, u bën 7. Vjen ICOMOS, u bën 8. Vjen shoqëria civile me protesta që do thot ka një diçka këtu, vjen ky profesori këtu që në kafe tregoi veten që çan mbron e çfarë është, po tregon veten prapë sot. Atëherë gjithë ne me intuita jon ka qenë paska qenë e gabuar, intuit ka qenë që u mbështet nga qytetarët. Ja, këto, atëherë regjia më bën shenjë është një debat i cili unë ju vlerësoj për këtë lloj debati sot në studio, po natyrisht është debati i hapur pasi çështja vazhdon, çështja është e hapur. Dhe natyrisht në udhkryq ne do ndalemi përsëri në lidhje me këtë çështje, natyrisht për fakte, argumente të tjera, gjithmonë në shërbim të qytetit, në shërbim Durrësit, në shërbim të ruajtjes së vlerave të tij. Duke falendëruar përzemërsisht të ftuarit që kisha në studio dhe ju televizionistët që na ndoqët, ju falenderoj edhe një herë për vëmendjen tuaj dhe të ftuarit për mendimet e vlefshme që dhanë. Natën e mirë.